Për shëndetje, sot do të përgatisim byrek me qumësh, peta të thata dhe vezë. Për këtë recetë na duhen 6 kokra vezë, 1 litër qumësht, gjalp, peta të thata dhe miellin. Me miellin ne do të përgatisim brumin që do të na duhet për 2 peta. Brumin e përgatisim siç bëjmë zakonisht me brumin e byrekut. Me pak kuj të ngrohtë dhe pak krip. Do të hapim petat të cilat do të na duhen për poshtë dhe një për poshtë e një për sipër. Petat i kemi ndar, brumin pra e kemi ndar në dy pjesë. 6 kuleç do të bëjmë për petën e poshtme dhe 5 kuleç për petën sipër. I hapim si zakonisht kuleçët dhe në fund, pasi të kemi mbaruar me hapjen e tyre në pitë të vogla, do të vendosim sipër njëra tjetrës pitë të tilla, duke lyer me pak vaj midis tyre. Kështu siç janë pra 6 kuleçët e parë, do të formojnë petën e poshme të byreku ton. Duke që nëse byreku është me peta të thata dhe do të hitet dhe me qumështi, do të na duhet një petë e njën për poshtë që të mbroj edhe që të mos dali gjithë qumështi dhe vezët jashtë. Hapi petën si zakonisht të cilën do të avem poshtë, me në klajt ose pecit, hapim një petë të madhe dhe do të avendosim në tepsin tonë, ne kemi zjedhur në këtë ras një tepsi katrore të cilën e lujem pak me gjalpë, dhe hapim petët duke mundësuar që ana të rrinë pak jashtë, me qëllim që ta kthim nga si për petën e poshme kur të mbaroj i gjithë bireku. Gjash kokra vez do të rajmë në një tas dhe do t'i hedhim të këqumështi. Shtojmë dhe pak krip dhe do t'i përzjej me qumështin. Këtu në këtë përzjerje me qumështin dhe vezët e rahura me, me pak krip do t'i njomi petët e thata në këtë mënyrë petët i presim edhe i, ndajmë pra në mënyrë jo të regullt, të gjitha i njomim sa t'i fusim pak në qumër dhe pasa i ndzirim direkte, i shtrojmë kështu të gjitha me radh. Pra, thjerë sa i lagim pak, nuk është nevoja që të bëhen të qulta. Nëse petët do t'i kemi të përgatitura a vetë, atërë akoma dhe më mirë, por edhe petët e gachme të tila, të thata janë shumë të mira pasi kemi hedhë u shtresën e partë të petave, pra me, me mëndjen tonë do të ndajmë në dy pjesë. Hedhim pak gjallë, po pak vajë e liri, në dy shtresa në mes, pra i ndajmë në dy pjesë. Pasi kemi mbaruar me petët me radh, duke i njomur në tretësirë me qumër e dhe pe pak krip, vendosim në të gjithë të psin, duke mbuluar gjdo anë që mos ngelli bosh, dhe një trajtësish në gjdo shtres të jetë njësoj e hapur, pra të ketë një nivelim të petëve. I hapim kështu dirë sa mbarojnë të gjitha petët, kemi me satarisht 12 ose 15 petë, kështu i vendosim të gjitha. Dhe të gjithë qumështin që do të athithi peta, është ajo që ka nevoj bureku, ndërsa pjesën e mbetur që do të angeli në fund, ne do të jahedhim si për. Ky është një burek shumë i shishëm, i cili përgatitet shumë let, nuk ka nevoj për hape të petave fije për fije me pec, por bët edhe kështu me këto petat të thata. Ka një shqiet të mrekulueshme dhe aroma që je pëqumër shti bashk me vezet kur piqen, lëshon një arom fantastike në të gjithë shtëpin. Petën e fundit të byrekut do të avendostim petën e njën pra si që vendosëm dhe për posht. Ndërko mos aroni që në dy shtresa gjithsej mund të vendosë një pak vaj, sepse ky byrek në vetë vete nuk ka ju ndyrë, Qumështi me vezën, nuk ka ju ndyrë dhe do të në dhe si i thatë. Në fund fare, do të ndosin pra petën e njomë. Ja kështu përgatitëm dhe dy shtresa në mes të cilët i lujen pak me vaj. Petët e thata, pra i njomim thjesht, sa t'i fusin pak në trecirën me qumë e me vezë. Këtë byrekun mund t'a përgatis një vetë dhe në shtëpi, ka shumë njërës si e përgatisin me më shumë petë, por duke qënë se ne nuk e preferojmë shumë të trash, atëherë e bëjmë me këto peta, me dy shtresa ose me tre, me vaj ndërmes. Gjalpi që kemi veçantë këtu që shikoni në tas, do ta shërbej duke e thërmuar pak sipër. Na duhet me saqarisht një filxhan kafeje, gjalp të cilën do t'ja hedhim lart. Gjalpi do t'ja hapja të shihen më të mirë dhe një ngjyrë të këndshme, pasi të piqet. Petët e thata pra, është e mira të jenë shumë të holla, por asë shumë të trasha. Petët e njomura, pra ja, si duket, në fund, kërën mbaron, i shtrojmë të gjitha në tepsin, ku kemi vendosur dhe petën e njom. Në vërsi të zonave, ky byrek me emër të rëndyrshëm, por ne do të apërgatisim kështu, emërtojni si të doni, pra me një petë njom poshë, dhe me petë njom në fund fare sipër. Petën e sipërme do të arudhosim, letë me duar, në mënyrë që, anët e byrekut të mblidhen me ndimën e petës e që kemi hedhur poshtë. Lartë do të hedhim disa thëri me gjalpi dhe në këtë rast ne do të apërgatisim byrekun duke e prerë letë para prakisht për para se të apjekim. Ne do të apresim pra në këtë mënyrë me thikë, do t'i japë formën që do të shironim në fundë, e presim për para se të apjekim sepse e, do të hedhim lartë qumërsin e mbetur Dhe duke qenë që qumësht si duam që të nga deportojnë në të gjithë si përfaqën e byrekut, e presim në këto mënyrë dhe e hedhim e ndimën e garushtes, qumësht si në mbetur mbi byrekun ton. Ja, kështu pra, e hedhim të gjithë të recirën që nga kam betur, pasi kemi njomur petët e thata. Ky byrek në këto mënyrë do të dalim rekulueshëm, sepse qumësht me vezën së bashku, kjo të recirë do t'a bëj që të fryhet, dhe do të mpikse të veza bashk me petët dhe do të jetë një shie fantastike. Pra, një bërej ku i thjesht, me vezë dhe me qumësht, pa nevojën e djathit, gjizës apo për të tjerë. Vetëm kajsh, mjafton që të keni dhe pak gjalbë të mirë që t'ja jetë një lartë. Edhe piqet në temperatur me satare, si qdo bërej tjetër, por nuk do të vënoj më shumë se 20 minuta. Do të mbaroj kur qikoni që ka rritur këtë njërë në si një ngjyrë të këndshme, të artë dhe do ta lëm pakës që të ftohet sepse ky byrek është mirë që të konsumohet të ngrohtë, sepse aty e ka dhe shijen e mirë, ka dhe një aromë fantastike, por vetëm se duhet lënë të kullohet pak të në 10 minuta nga pjekja. E kemi lëm pak të ftohet, por gjithmonë preferojmë ta konsumojmë të, të ngrohtë. Ja dhe mpiksa se si del byreku, nga tepsia në këtë mënyrë, ka kryuar këto stresat të mrekulushme me petat të thata, bire i kujun me qumësht vez. Ja pra, një shie fantastike dhe një arom fantastike, ne gjithmonë një uftojmë të nëndishtin në faqen të në Facebook, gatua e shëndecëm dhe mos arroni të nabëni like dhe subscribe në kanalin të në Youtube. Super shëndecëm!